Ish finalisti I shtepisë më të famshme në Kosovë, Blerando, ka reaguar mbrëmë për herë të parë. Ai përveç se falenderoi fansat e tij për mbështetjen, tregoi dhe lajmin e hidhur. Këngëtari ka treguar që pas daljes ka kuptuar që gjyshi I tij kishte ndërruar jetë disa ditë më parë. Përshëndetje, ju falenderoj nga zemra për suportin, për përkrahjen dhe dashurinë që më keni dhënë gjatë gjithë rrugëtimit në shtëpinë më të famshme. Pa votën tuaj nuk isha arritur deri këtu. Sot në mëngjes mora lajmin që gjatë qëndrimit tim në shtëpinë më të famshme në Shqipëri kisha humbur gjyshin tim të dashur. Shpresoj të më kuptoni që më duhet pak kohë për familjen time. Së shpejti rikthehet Blerando juaj me pozitivitet dhe me surprizat të reja. Ju dua pafund nga zemra. Ka shkruar Blerando shoqëruar me një foto të gjyshit të tij të ndjerë.